kum pasë shumë probleme, dhe i kam të i kalu. Fakt, tash, them drejtën, mundojnë edhe sot, shpesher si i ri gjatë studimeve, kam dal nga vetja, jam denë, ashta kum pi alkohol, jam sjell në mënyrë çuditshme, për shkak kur mbishin për vjetorat që kanë vdek, gjithmonë ishin kujtime në këtë aspekt. Mund me folë edhe psikologja më shumë për të kujtime, po më të vërtet kanë qenë shumë trana për mu, mirë po në kam vazhdu, i kam menaxhu, edhe si ke menaxhu? Kam te i kalu. Po normalisht, duke këshilluar me psikolog, duke mënyrën e shëndetit. Duke parë jetën ma me ngjyra. Po. Këtë rast zakonisht rekomandohet edhe këshillimi nga profesionist, për shkak se humbje e rënda është pak më vështirë me i te kalu, po mirë po sidoqoftë jam profesionist që të ndihmojnë në këtë fushë. Kam qenë shumë keq, sepse ka pas çaste që nuk kam besu as në Zot, as nuk, do më thonë... Absolutisht. Më ka do, pse Zotin, nëse është një Zot i vërtet, pse më ma bo këta mu shembëll, ma marrë një nanë, që unë pse e kum fillu me një dashnin, da i saj. Edhe më kujtohet si i vogël, kur vdeq nëna ime, unë nuk e disha shumë mirë shka është vdekja, se isha në klasë 2 edhe erë daja, e thësha daja, po me blen libra, se si kam për klasën e 2, jam pa libra, do me thonë, në qaq moshë nuk e kuptuas çka po ndodhas, pse po ndodhas. Më fali pak për e... Po besoj tani e mendon që Zoti të ka sprovuar me jetën për të bërë më të fortë, sepse është komplet ndryshe nga ajo që e ke mendu ndoshta si fëmijë. Por u largova dhe prej shtëpisë që është në moshën 13 vjeçare, nuk doja qëndroja në shtëpi, shkova në Pej për ta kryer shkollën e mesme të aktrimit, edhe pse aktrimi normal që kum dashur më shumë doja të isha pak lart, të isha pak distancë, ajo më ka ndihmuar shumë. Që kum pas semira ndryshme, kum kry 4 vjet atje shkollë të mesme të aktrimit, pastaj në Prishtinë, 6 vite fakultet. E kështu mirë po, unë e di që ndonjëherë këtë bëjmë gabime, edhe në si aktor, kër i kum pasë të momentet mija dramatike, ndoshta në trurin tem, ndoshta ndonjëherë jam sjellë edhe mënyrë çuditshme. E vërtet, po njeriu pa gabime nuk ekziston. Po dasha dikush nuk e ka kuptu pse, a vëden, se shumica na si artist bullizohemi, pak jo kë narkoman, jo kë drogerash, më falin shprehje, kështu, nuk e di në realitetin, se është hera e parë që flas për nënën time edhe për vllaun tim në një intervistë kështu të ekskluzive, për t'i ndarë kujtimet me gjithë juve. Po, pa tjetër, Fitim. Pora me kolegën që e përmeni vitin 1997, po është e vërtet që këta kanë pas pak më vështirë për shkak se lufta civile është luftë e brendshme. Ne kemi pas në luftë jashtme dhe kemi ditë cilë është armiku, dhe luftën ndaj tij kemi bërë dhe si një lloj krenarie sepse kemi mbrojt etnin, gjuhën, kulturën. Kurse siç thështë pas Shkovasa, ti ke pas emën e besë, vetë i ke prishëm për faqet zezë. Dhe më thonë, kjo lufta e brendshme që ndodhi, këty ishte pak për faqet zezë, sepse ndodhi nga brenda. Kurse kjo tek ne dhe kishim nga jashtë. Te kolegu që përmendi për problemet